Ministri i Financave të Republikës së Kosovës Abdullah Oti ka pritur në prizren homologun e tij nga Shqipëria Shkëlqimçanin, të bashkëshoqëruar dhe nga drejtoret e doganave të dy shteteve si dhe drejtoret e drejtorive tatimore. Në prizren janë takuar bashkërisht dhe kanë diskutuar lidhur me zbatimin e marrëveshjes mes këtyre dy shteteve të Kosovës dhe të Shqipërisë. Fillimisht nga të dy ministrat u tha se janë shënuar progres në fushën e doganave dhe administratës tatimore. Ministri Oti tha se bashkëpunimi për doganën ka shënuar përparim dhe pritet të avancohet edhe më tej. Sot jemi ul bashk, kemi rishikuar progresin që kemi arritur të dy ministrit në lehtësimin e shkëmbimeve tregtare, në eliminimin e barrierave, në luftimin e ekonomisë jo formale dhe plot çështje tjera. Jemi dakorduar për progresin që është arrit deri tash dhe jemi të kënaqur me punën që është bërë në të dy anët e kufirit. Fakt, ato po punojmë që të eliminojmë komplet këtë kufi. Edhe u dakorduam për një plan pune për 3 muaj të ardhshëm, besoj në fund shtatorit ashtu si u dakorduam, do të takojmë prapë për të eliminuar përfundimisht të gjitha pengesat që janë në mes të dy vendeve tona sa i përket bashkëpunimit ekonomik. Ne po lëvizim shpejt me hapa të mëdhej, konkret, praktik, drejt unifikimit të plot të dy ekonomive, si hapi parë drejt integrimit plot nesër të dy vendeve në tregun e përbashkët të bashkësisë evropiane. Shkëlqimçani, duke falendruar për mikpritje dhe për bashkëpunim në këtë periudhë, të dy palët kanë arritur konkluzion tha që është bërë punë e madhe dhe janë arritur rezultatet që kemi nënshkruar qyshse në mars. Ne të dy palët identifikuam për në mbledhjen e shtatorit, ku do të bëjmë përsëri analizën, një grup çështjesh, tashmë jo vetëm të karakterit procedural dhe të rregullimeve që duhet bëjmë në të gjithë atmosferën harmonizuese dhe unifikuese të dokumentacioneve dhe të praktikave, por të hedhim hapa shumë herë më konkret në përfitime të drejt për drejta dhe konkrete të tatim paguesve, kryesisht të biznesit, por edhe të individve të dy krahëve. Ajo që do të jetë, ai që është objektivi final ynë është asnjë barrierë, asnjë kufizim dhe shqiptari i Kosovës apo i Shqipërisë ta ndjej veten në Kosovë apo në Shqipëri një lloj për nga aspekti fiskal. Kjo është detyra jonë dhe këtë detyrë ne do ta përmbushim me bindjet plot, me dëshirën e madhe dhe me vullnetin e plot në një kohë sa më të shkurtër. Tani mund të themi se jemi dakorduar dhe për një plan pune për të eliminuar përfundimisht të gjitha pengesat për këtë bashkëpunim të mëtejmë. Njërën nga çështjet që ne u pajtuam është që ne të listojmë të dy ministrit të gjitha certifikata dhe licencat e ndryshme që kërkohen me rastin e eksportit dhe importit të mallrave në të dy anët e kufirit. Edhe ato të kemi një njohje reciproke të gjitha certifikatave. Dhe të dy administratë morën përsipër që të listojnë të gjitha këto certifikata, ti shkëmbejmë ato dhe si, më thonë, ti vërtetojmë dhe ti njohim njërë reciprok. Kjo është njërë ndër çështje. Tjetër është, na duhet jo më një marveshje bashkëpunimi, sepse marveshje bashkëpunimi kemi, po na duhet një strategji konkrete e luftimit e ekonomisë jo formale. Njerëzit dhe mallrat, ne e kemi filluar me njerëzit dhe kontrollohet vetëm nga njëri krah, do të kontrollohet vetëm nga njëri krah, do të kemi një administratë doganore. Do të vi shumë shpejt koha të renditur në një vend dhe që do të realizohet pa shkëmbyer absolutisht asnjë lloj dokumentacioni mes njëri tjetrit. Por ju thash që kjo kërkon kohën e vet dhe interesi ynë është i pari atë që ndoshta është dhe interesi i publikut. A kemi diferenca? As edhe një diferencë nuk identifikuam të dy palët. Jemi në një mendje, jemi me të njëjtin vullnet, me të njëjtën dëshirë, kështu që mbetet vetëm të luftojmë pak burokracinë që është e pranishme kudo në administratën dhe gjërat ecin më shpejt. Në këtë takim u bën edhe prezantimet nga të dyja palët të doganave, pastaj nga drejtorët e taksave dhe të tatimeve, si dhe shumë analiza në nivel ekspertësh si nga ana e Kosovës dhe të Shqipërisë.